descendente del roi Felicicus. Naturalement, ils disent ça dans le deuxième festin de Venicipri. Le plus en date, pour Gabi. Le deuxième, il y a un taquim qui a besoin de l'Ion Velia, mais il dit commune, tu sais, taquim est commune avec Chiptare, c'est mon Dieu, qui a commencé deux asmes. Le deuxième, dans une thèse de Fatos Le Bon, c'est celui qui a fait que nous que c'est un dori, ni même c'est de me dire, c'est dit à Flamoy, c'est fait Cyprien Maite. Ni même c'est de me dire, c'est qu'à fond d'oeil, Marvesia me tuqit, dhe për vlorën a kohën keqë, në 1920, së që kemi dhe varimin e Ismail Kemalit, sot kështë dhe shumë shkrive. Veç kësaj, unë do të ndalim më shumë të kjo festa e gjithë qiptarve në gjitha trema, së që kemi dhe zgjedhjet në Macedoni. Për këto probleme, unë ka ftuar njeri që është më ndjesëm, është njeri u që ka atë këndështrimin e tia, për një pjesë duket sikur është i ashpër, për një pjesë duket sikur është komtar, për një pjesë duket sigurisht një mendim juridik i pjekur. Por unë do të mundohem që mendimet e ti ti dëgjoj për të thënë edhe të Felicikusve që kjo është e vërteta ose kjo duhet diskutuar. Unë kam thënë studio avokatit e Beqire, të si mërë në studio. Një se u gjeta. Unë kam pasur në studio Recepidën edhe më ka thënë për librat e tu dhe për përmlerje në librit kombi. Që është libr? Se më ka bërë për shtypje. Kur promovuam para disa muajesh volumin e parë, unë thash atje që në atë promovim që u bë, kombi është një përmledhje e gjithë veprimtarisë, jo vetëm, më thënë timen si kryetari partisë i unitetit kombëtar, apo dhe si publicist, si intelektual e të tjerë, por edhe të gjithë veprimtarisë kësaj force politike që unë drejtoj nga viti 1991 deri më sot, dhe të gjithë ato që janë, që konsiderohen si perla të gazetës kombi të asaj kohe, dhe që kur i shikon me syrin e sotëm, me të vërtet a i brez që atere nuk ishte lindur ende, ose dhe ata që kishin qenë endet, do më thënë, ishin endet vegjil dhe nuk dinin se shpondote në vendin ton, në përmjet librit kombi, ata do shikojnë një histori të gjallë, një histori të përditshme, një histori deri dhe me orë, brenda ditës, që ka ndodhur në parlamentin e Shqipërisë, që ka ndodhur me qëndrimet e ndryshme të presidentit Republikës, të qeverisë asaj kohe, të gjithë personaliteteve të ndryshme, për qa qëndrime mbanin për njerin apo tjetrin problem që kalon të vendi, qëfar stuhish kemi kaluar dhe si kemi përjetuar dhe që qëndrime dhe që analiza u bësh atyre gjithmonë me kohën, sepse analiza bësh, të më thënë, e datës 10 qershor të vitit 1991, pra atë ditë që kishë ndodhur, me qarë këndë vështrimi e syri që shikohet. Dhe kjo është një, si pas vlerësimi tonë, një kontribut modest, që shqiptarët, të gjitha kategorit, sepse edhe atere, më thënë, kishte njerës që i shikoni dhe me syrin e partizanit, në thonjë za, ose me syrin e asaj që e tifos dhlekut për njerën forës politike apo për tjetërën, por njarja është njarje, analiza konkrete, asaj njarje është analiz konkrete që është bërë në atë në kohën e duhur, në momentin e duhur, dhe kjo është jo thjesht vetëm njose, por nga nga tjetër i shërben edhe historisë së Shqipërisë për të pozicionuar. Kam atë historike në këtë libër kombi, i qëri ti kemë gjerë volumën e parë. Jo, kemi nëzirë 4, 3 dhe tani, po dele 4. Po, dele 4, ta, me sa më thërë. Po, edhe është voluminoze, voluminoze dhe do vazhdoj, po. Në këto 4 volume, si shikohen diskutim, danë dhe diskutuar historikë? Janë analizuar me ullësin më të madhe. Edhe bje fjala, edhe për 28 dëndorin, edhe për 29 dëndorin e tjera. Dhe me që jemi në këtë kuadrë dhe që i prietuam të dy festa... Jo, unë të kapitë dhe jurist. Po. Duhet që të merim me shërë, apo të pasurojmë me dokumentat dhe me materiale historike të dyja data. Po problemi është këtu, që këtu është absurdi, absurdi i asaj i mos respektimit shtetit ligjorë.
dhe këtu pozicionimi edhe i politikës, edhe i njerëzve të politikës, madje edhe i njerëzve intelektualve, nëse do t'i quajmë, se nuk janë intelektuale ata që dalin jashtë kornizave të një shteti serioz ligjor, këtu diskutimet i bëjnë sipas dëshirës vetë dhe vendimarrja nuk është një vendimarrje në përputhje me parimet, me funksionimin e një shteti të së drejtës, por këtu çdo kush, domethënë ka mendjen e vet, mjafton që të ketë një forcë politike që drejton ose të jetë pjesë e saj dhe ai e cakton vet datën historike, nuk pyet më për shtet e për ligj. Në këtë aspekt, domethënë, në këtë aspekt edhe 28-a, edhe 29 nëntori, ti vesh në diskutim, edhe të diskutosh, domethënë sot, kur kanë vite që janë konsoliduar dhe konsolidimin e një date historike, nuk e bën do kushdo. Se nga ne kemi, domethënë, e keqja më e madhe e këtij vendi është që datën historike bie fjera të çlirimit të Atdheut mundohet ta vendosin ata që janë kundër luftës antifashiste nacional gjimtare. Ata thonë jo, s'ka që 28, po 29, po ka që 28. Po ti derisa nuk e pranon këtë luftë, derisa ti thua që ka qenë luftë civile, derisa ti thua që kemi luftuar kot, sepse ata ishi kalim këtu e tjera. Atëre ti nuk e, atëre ti, këtë gjë lere, se ti je, do më dhele, jashtë loje, do më dhele, pula nuk e, edhe hush ban. Okay. Këtë gjë e kanë në dorë në rrasë parë. Ata që e kanë berë dhe kanë fituar atë luftë, ata kanë përfaqësimet e veta, kanë shoqatat e veta, kanë organizimin e vetë, dhe ata dinë edhe si grumbullojnë materialet për të nxjerrë të vërtetën, janë historianët, janë ata që studiojnë e tjera me radhë, dhe përfundimisht, pasaj mbasi të gjithë këta, marin, do më thënë, një nxjerrë një konkluzion përfundimtar, edhe të fiksojnë ty një datë konkrete, e cila kanalizohet edhe përmjet Institutit Historisë, pranë Akademisë Shkencave të Republikës së Shqipërisë. Duhet ta lëmë akoma atëre të njerëzve të kujdo. Atëre. Vetë mos kemi një institucion. Po jo, e kemi ne faktikisht. E kemi dhe është vendosur këtu. Por del Fato Sluboni, kjo Fato Sluboni atë thon. Do të thonë se nuk është 100% e lidhur me çlirimin e me datën historike të Serbisë. Po del Ana Lalaj dhe thot që nuk është e lidhur me datën e Serbisë, por është e lidhur me një datë tjetër. Këta janë instituti, këta janë historia. Jo, këta janë individ. Këta janë individ, këta kanë interesa, këta duan edhe të duken, këta duan edhe të kenë një, një dominancë gjoja që zbuluam Amerikën, po kur vjen problemi, këta të gjithë papërjashtimi dhe emrat i përmendeti, janë të dështuar në raport me intelektualizmin, sepse nuk janë intelektual, se një intelektual kur ka një vendimarrje dhe vendimarrja është nga më të lartat, siç është parlamenti i vendit, ligjvusi, dhe ligjvusi thot 28-a është shpallja e pavarësisë, 29-a është lirimi i Atdheut dhe ti fikson këto dy data me ligj të posaçëm dhe thot këto dy janë festat zyrtare të tilla, atëherë të veprosh mbas kësaj, ti mendime mund të japësh, por jo me vendimarrje. Spartak Brava mund të na bëjë historinë. Po absolutisht. Po unë po them, nuk bëhet historia me çfarë them unë dhe çfarë thua ti. Aktet janë akte, dokumentet janë dokumente dhe kur u vendos data 29, u pa nga të gjitha llojet e dokumenteve që ekzistonin dhe që nuk ekzistonin, nuk u pa vetëm pa pjesëmarrjen e një opozite, ka caktuar personalistën me Rogjë. Po nuk bëhet, jo, nuk, po tani nuk rejtë saktojnë dhe Rogjë, datën 29 nëntore, saktojnë parlamenti Shqipërisë, e kemi bërë tani në pluralizm, dhe u vendosë, derisa u vendosë, dhe e kemi të vendosu në ligjë tashme, që në basi u panë dhe arkivat, edhe italiane, edhe gjermane, edhe shqiptare, edhe dita, juridikisht në këto raste, dhe projët kështu, që nuk ka, në asin vend të botës, nuk ndosë, dhe kjo është e ndëshkushme dhe penalisht, që ti, kur datën e çlirimit të Atdheut, me ligj e ke 29-ën, të veprosh si veprojnë bie fjala kryetare të bashkisë së Shkodrës. Ke merë dhe vendosë 28-ën. Dhe të gjitha bashkë... Kruja nuk vendosë jasë një flamu. Po qartë është, ose talesh në dorë, do më dhe në tamë... Kruja ka kryetare të bashkisë socialistë. Po pikërish, prandaj, talesh në dorë të individve, që diku e vendos 28 datën e çlirimit, diku e vendos 29,
Kjo është shkelje flagrante ligjit, dhe cili do që jep dënim veprimtar, ai e shpërdoron detyrën dhe ai faktikisht duhet kallëzuar penalisht, duhet dënohet penalisht. Kurse këtu tek ne kjo gjë lihet edhe duke u lënë, jam dakord. Lihet në konflikt edhe një popullitet. Po të bëj një pyetje tjetër. Po. Flamuri në Tiranë është ngritur në datën 26 ndo. Është dhe shtëpia ku është ngritur diku atë teatrin e Arsemi. Është një soi veprimi i Voltan Ademit me veprimin e Erion Velis që bën si kryeminist, mbled sa njerëz dhe ngrej flamur në datën 28 sekretar bashkisë kur është kryeminist. Ka të njëjtin konotacion? Si të bëri ose Artur Busi kështu? Pra, a shikon që ne të keqen e kemi më shumë brenda këtyre, se Artur Busi nuk vendos flamur, as në Shkruj, as në Kruj. Erjoni ngrej një flamur të gjatë, që është Ndërbeku, nuk është data e një të flamur në bashkinë e Tiranës. Por është e Tiranës. Jo, në është Tiranës në 26. Por, po një 26. E po, e ngriti një 7, në 28. Ka një gabim. Pra, kur themi prisë kjo, ashtu si që diskutohet dhe Voltan Ademi. Ure, di që flamurin në Shkodër, më duke se shmirit një 27, se pasane vajti në vlojnë një 7 ditë e fundit. Si ti marim të ne? Po problemi këtu është, prandaj them, që ky vend do t'jetë këshu rokopuj si që është deri mësot, do t'jemi jo serioz, si që jemi deri mësot, do t'jemi delja e zezë, jo vetë me Evropës, po edhe disa vendeve të tjera, do më thënë në botë, si që jemi sot, në rrasë se nuk do të respektojmë shtetin ligjor dhe nuk do të bëjmë të shenjtë ligjin. Ligji është i shenjtë. E dyta, në rrasë se ky vend nuk do të avrasë mendjen që të bëhet shtetë serios edhe në pikpamjen e protokollit. Të ketë një protokoll korrekt, një protokoll që me të vërtetë... Me të vërtetë... Si me të vërtetë... Nga kërë ministria, apo një protokoll si që kemi neve, ka tjetër protokoll prezidenca, tjetër kërë ministria, tjetër kuvëndi popullor, dojnë... Janë disa të dira, mund të hapë... Po pikrisht, këtu e pra dhe të hapa këtë tem. Të hapa këtë tem, sepse këtu nuk ka një protokolli e shi shtetit. Dhe protokollin ka një zyrë protokolli në Ministrinë e Jashtme, e cila e bën, basi merë mendimet e të gjitha institucioneve, edhe basi ndërton, do më thënë basi ndërton, bi bazën e parimeve të një shteti juridik, i cili di këtë vendosi të parë, këtë vendosit të dytë dhe i protokoll kur nuk mund shkeljet. Mirë për këtu të këne, betë festa e panvarsis dhe do të organizoj festën presidenti, a i merë gjithë simpatizant dhe vetë. Dhe aty nuk shikon, s'ka protokoll, ka vetëm simpatizant të presidentit. Këtë do a i, dëshirat e ti, gazetarë që ka qëtë a i, e të tjera. Nuk e respekton, po pikrish, se nuk e respekton, por jam dakord tun, a i e respekton si fest. Po problemi është që, kur vje puna të qikosh atë protokoll, të vjen, qatë të mund të mërzitet dhe të tjera. Pa tjere, ky vend tashme, ky vend, do më thënë, është vend i shqiptarve dhe pozita dhe opozita janë shqiptare, apo janë dy klasa armike. Në rrasë janë dy klasa armike, kemi grekun këtu, edhe shqiptarët këtu, edhe serbin këtu, edhe shqiptarët këtu, brënda vendit, dhe jemi ndarë në dy kampe, që pozicionohemi për dy shtetet të ndryshme, mund të ndodhi këtë fenomen. Por ne jemi shqiptarë, dhe derisa je shqiptarë, opozita dhe pozita, në gjerat që janë të shtetit ligjor, janë fanatike të dyja dhe i respektojnë të dyja. U bë gjithë kjo konference madhe e diasporës dhe diu që do diçka edhe këtejti në kërë krau tjetër. Dhe gjitha jo konference madhe herë dhe në Tiranë dhe botës e tjera. Ska një protokoll, e dyta, ska një memorje, nuk ka një memorje shteti që ta shikoj kërë shtetë. Na vidin edhe një e deri mësot. Kush ka punuar për diaspor? Kush ka kontribuar për diaspor? Kush ka lidhjet më të fuqishme për diaspor? Unë mos me plestari në Recep Qosës e quaj që kjo diaspor nuk e kisa. Po jo vetëm Recep Qosja. Po unë po them juve, e shkryuar një lobë që e ka në Europë. Një shoqat gjithë europiane, po shkryjnë dhe në botë ata pan-europiane, Euro-Atlantike. Edhe ka një jurist shquar që është atje në kryet saj. A i nuk pati ftesë të vijë këtu. Po të kryosh një lobë e të moskesh një ftesë. Unë jam modest. Jam shumë modest. Je di që nuk flas kur për vetën time.
Por na vitin e 91, edhe deri më sot, o e një diasporë shqiptare ur, dhe os kam lënë cep të botës pa shkuar dhe pa i njohur shqiptar, dhe pa i organizuar në shoqata, në klube, edhe pa i ngritur pesh ata, dhe kur vjen problemi, ku s'kisha i ftesë? S'kisha ftesë. Pra, s'ka memorie, janë njerës jo serios, dhe me njerës jo serios, nuk ndërtohet shtetë serios, dhe përjedhoj pastaj. Voltana 28, flamurin andej, Armandu a 29 këtej dhe bedi një Shqipri lemsh dhe një Shqipri që nam jezje ndarkët. Ne zihemi, grindemi, për çfarë? Për gjëra që kemi vendosur faktikisht me ligj. Do zihemi ne akoma për 28 në 29, që i shkrim e bej e tjera, por që ti të vesh atje në 28, të thua unë 28 në një, dhe mos të vesh në datën 29 kure kemi me ligj, do të ti nuk respekton shtetin ligjor, ti nuk respekton vendin tënd, ti nuk respekton popullin tënd, vullnetin e ti, se ai ligj është vullneti popullit. Në këtë aspekt je jashtë loje dhe ti se kupton që bëj armik i vendit tënd, armik i popullit tënd. Do vi dy do vemi tek ajo diaspora se kam të sekretore, por unë do të sem për flamurin. Në Amerikë sot po diskutohet që unë nuk e dija që në vitin 1993 në vitin 1968 dhe 78 që nga diskutuar shumë që se flamurit, djegje flamurit amerikan apo jo. Dukata kushtetuse ka vendosur që mund të ligjet flamurit amerikan sepse shprej protest. Dhe dihet nga ku ligjet. Por jo institucionet e këtës, dhe beciat. Tani, Donald Trump do të kthej që thot, kush dje flamurin, do të hegjin në qëtësin dhe do të blonët një vitë burë. Në Shqipëri, qarë qëndrimit do të mbajnë mbaj flamurit. Sepse, ne jemi ende të qartë për flamurit. Lëndoja zotin Stamati sot dhe ne kemi 18 modele flamurës. Në këtë kuadrë është edhe kjo, do më thënë, kjo jo thjesht pa kujdesia, për dhe pa përgjegjshmëria, për t'i vendosur njëherë e mirë ato që janë simbole të kombit dhe ato që nuk mund të cënohen asnjë lloj drejtimi. Po si se mundur, vjen Berisha në rrasë do flasësh. Vjen Edi Rama ka ndryshuar pra. Vjen tjetër e ndryshon prapë. Stema e një dokument të ministrisë është flamurit Shqipëri. Po do më zdo. Kështu që në këtë aspekt, këtu e kam fjallën, që këto janë gjera që vendosen, do më dhenë vendosen njëherë e mirë, dhe ndaj tyre pastaja, ka një shenjë tri të tilë që duhet të respektosh maksimalisht. Nëse flamuri ka dimensionin e vetë, ti nuk mund të ashtosh atë qofse dhe një santin, asë një 0,0, një milimetr nuk mund të bësh më të madhë, apo më të vogël atë. Apo në rrasë e Shqiponia ka kaq kra, atër ato kra do t'i lesh ashtu si që i ka ajo dhe në atë format dhe në atë stil që i ka dhe nuk mund për hirtë asaj që unë e bej më bukur, ja bej që ngjyrën më të bukur e tjera dhe të stilizoj çdo njeri, çdo institucion apo çdo individ një flamur. Flamuri është i shenjtë, a i ka për masat e veta, i ka ato simbolet e veta, i ka Shqiponia e veta në përmasin që duhet, i ka ngjyrat e veta dhe ngjyrat të përcaktuara në rigoroze dhe ato i vendosen me ligj dhe janë të shenjta. Shenjtërinë e tyre e kemi treguar edhe vetë ne shqiptarët. Më falë vetëm një moment, dhe më thanë, se me të vërtet Donald Trump tashme do të vendosin ligj që djegja e flamurit është vepër penale. Dhe faktikisht, të tillë e kemi dhe ne të shenjtë të flamur. Shikoni vetëm çfarë bën lojtarët e kombëtarës. Ndjeve jemi domethënë në raport me Serbinë e keni parasysh se çfarë lloj inferioriteti ka patur, jo janë të egër, jo janë kriminal, të lindur, jo kanë bërë kaq luftra në Ballkan, nga më të padrejtat bën gjenocid në katër popuj të ndryshëm e tjera me radhë dhe megjithse ishte një situatë e tillë në mes të Beogradit, atje ku s'kishte asnjë tifoz shqiptar, po e sundonte domethënë, e sundonte Serbia, ata kur ju prek simboli kombëtar, bën atë akt sa nuk e kursyen as vetin e tyre, as jetën e tyre dhe u rrezikuan deri në mos ekzistencën e jetës tyre, por e mbrojtën simbolin. Kështu që kjo është bën shpirtërore dhe një gjë që bëhet shpirtërore, një gjë që e ketë shenjtë. Kjo gjë duhet të mbrojtë me zakonin e ligjit. Tele sikur si nderuar avokat. Zot kështu, data e pavarësisë nidhet nga në gjithë botën. Data e shtrimit nidhet nga kushtet, nga Turqia, Austria, Hungaria, Italia apo nga Gjermania. Kur u shtrirua Italia apo Gjermania? Sepse me sa shohun ky që ka një njerëz shumë i vëmendshëm drejt legjëtorit, dhe thotë nuk e kanë datë shtrimi, kanë datë kombëtare. Edhe Greqia që kemi fikë, ka 25 marsin,
Dita kombëtare e Greqisë, ose katër korriku dita kombëtare e Amerikës. Për hir të së vërtetës, lufta e dytë botërore ishte një luftë nga jo vetëm nga përmasat e veta, domethënë nga demet që shkaktoi gjithë popujt të botës, por edhe nga murtaja që po shpërndahej, domethënë ka qenë nga më madhoret në historinë botërore. Dhe derisa ishte nga më madhoret në historinë botërore, ne në fund fundit kemi edhe një datë që 9 maj bie fjala, 9 maj e festojnë gjithë bota antifashiste, e festojmë 9 majin e 1945. E ka datë simbolikë, jo festë. Jo festë, ka festë dhe festojnë, madhështore dojnë, me parada e me gjitha tjera. Dhe çdo vend tjetër i botës, ato që kanë qenë vende antifashiste, Belgjika e ka ditën e çlirimit të saj, dhe e festonë, me parada e me gjitha tjera, edhe mjaft vendet tjera, Franca e ka, gjitha e kanë këto vende që kanë qenë antifashiste, kështu që ta zhdukësh si datë, nuk është, ne kemi, ajo është në nderin ton, ajo është në nderin e kombit shqiptar, ajo është një akt madhor, që në renditi faktikisht në kraun antifashist. Për dhe nëse pranon një pjesë e shqiptar. Po, problemi është, e ke vërë e që Kosovar, që ke shkuar Kosovar, e ke parë, nuk e zistin shumë, nuk kanë atë ndjesë mëri që kanë për 28-ën, për 29-ën. Po, Kosovarët nuk kanë, po 28-ën e kanë, po vdesin për 28-ën, 28-ën e kanë lidur tani edhe me Adem Jasharin ata dhe vdesin, e shë vërtet kjo. Po problemi është që një pakicë nuk mund t'imponohet shumicës, e para, dhe dyta, antiprogresi nuk mund t'i kundërvijet progresit, se ti me të vërtet, për hirë të asaj, se një pjesë e mire e Kosovarëve, edhe datën e krijimit të UÇK-së, edhe çlirimin nga UÇK-ja e Kosovës e tjera nuk e duan se nuk e donin luftën dhe nuk i bashkohen luftës dhe të gjitha ta që nuk i bashkohen një lufte, nuk i bashkohen një kauze, ata gjejnë pas justifikimi edhe ata luftojnë si shpo luftojnë këta tanët, ajo pjesë ishte kundë luftës dhe ajo pjesë që tratoj luftën, ata kanë 72 vjetë luftë përpjekje maksimale që si ta çbejnë atë luftë që të nxjerrin veten e tyre të larë, por nuk kam me larje në kushtet e sotme. Ajo u mbyll në 29 dorë 1944 dhe aty ishte fundi i saj. Si bakteje, çdo gjë që ndos tashmë nuk duhet të nuk duhet të mësoj me robazën që deri në vitin 2000, më thoshte që data 29 nuk është gat çlirimi, se të mësoj analistët, të analistët. Dhe nga ta viti 2000 e mba pa, tani që nuk shkon në Sali Berisha, thot që edhe data 29, dhe mështë të bleni të vëzion që në djerë një liber për Enver Hoxë, thot është data 29, djerë një liber për Ahmet Zogu, thot është data 28, do besoj Fatos Lubon që thot është 29 dhe Shqipëslave, do besoj Mustafa Nalon që thot nuk kemi për të bëj fest fare, sepse ne vejemi musliman, këtë besoj. Asi janë prej tyre, sepse këta në një mënyrë, a në një tjetër, vlerësojnë mendjen e vetë, vlerësojnë që kanë lexuar, vlerësojnë opinionin, po e qartësh, po e qartësh, ata kanë konjunkturën e vetë, konjunktural e tjera, por ajo që është e shenjtë, është e shenjtë, dhe të shenjtën e kanë vendosur, jo thjesht fitimtarët e saj lufte, po edhe aktet që janë, aktet edhe ndërkombëtare, edhe kombëtare, janë tilla që e kanë vullosur dhe me ligj, dhe derisa u vullos me ligj, do respektohet deri në fund. Ditën që ka bërë takimin diasporës, unë kam parë një turm të madhe muslimanë që kishin ardhur nga Turqia, të cilët quheshin diasporë, që vajnë në falë xhami, një pjesë tjetër nga Maqedonia, po ishin po me kaq nga arkesë fetare, të cilët erë të rrugër Kavajës, dhe unë nuk pash, asë shoqërinë Sërbeu, asë Sërbeu, që në Itali ke një rjetë. Nuk pas asë shoqërinë në Bruxelles, asë në të Bukureshtit, sepse po ta quash diasporë shqiptare, ne, ok, ati kemi kriuar hymnin e Shqipërisë, në Sofje, në Bukuresht. Ne s'kishim asë njeri nga këtu. Kur u bë ajo është interimi 20 martirëve të fes katolike, e dhe qa profesorë së erdhën, e dhe qa njerit e ndërruan, pëse ndodhi kjo? Kur nëzorëm gazetën Kombi, numërin e parë, vitin 1991, organi partisë unitetit kombëtar, gazetën Kombi, nga të varfërin tonë, ne e mernim, e fusim në zarfa, dhe aqonim diasporës shqiptare.
dhe diasporës shqiptare ne e gjetëm sepse në atë kohë kur vajtëm në ministrinë e jashtme, e çonë piramisa me avion në çdo vend. Kur vajtëm, po, kur vajtëm, kur vajtëm në ministrinë e jashtme, e gjetëm në ministrinë e jashtme flasë vitin 1991. Të gjithë ata që ne i qonim reakcionarë, si përmendim emrat e tyre, se ishin futur në atë listën e kriminalit luftës e tjera, duke filluar me Jusuf Luza, e gjithë pa përjashtim. Jusuf Luza por, në Amerikë? Në Amerikë, po të gjithë, me Qerem Hoxhë në Australi, me Arshipipën, me gjithëve, pa përjo Martin Samaj, e të tëra këto adresët e sakta të shpive të tyre, unë i kam gjetur në Ministrinë e Jashtme, dhe ishin në mënyrë perfekte, me adresa, me të sakta, ku ishin shqiptarët e çdo lloj, nuk ish pun atëherë, se po ishte për punë ideologjie, ata ishin antikomunistë të tërbuar dhe disa prej tyre thash ishin në listat e kriminalëve të luftës sipas Shqipërisë së kohës së atëhershme dhe ata adresa kishin nga më të sakta. Dhe ne këtë gazetëkom i shkuam të gjithë ata dhe i gjetëm ku ishin. Problemi është që kjo që u bë tashmë ka pozitivitetet e veta. Cila është pozitiviteti? Është ajo që më në fund një qeveri, qeveria shqiptare, po shikon që ka një fuqi, ose më mirë një superfuqi të kombit vetë, dhe kjo superfuqi është diaspora. Nëse do të dish të vesh të ka jo, të depërtosh të ka jo, të marrësh të ka jo, të marrësh gjithë shka dhe kulturët tjera, ti do të integrosh shumë shpejt në bashkimin e Europian edhe në strukturat e tjera nga më progresive të botërore. Pse? Sepse ata janë forca e gjallë, janë forca mendore, fizike, ambasador të Shqipërisë në tëra këto vende. Por kjo që, do më thënë, shpejt e shpejt, edhe kjo nuk ishte zjarë, nuk ishte zjarë me drullisi, ishte një me kaqë, pa gjithë dhe lusim, që të mlireshim, pa tjetër. Pa sendra gotin, mund që e djetë? Pa do më zdojnë. Ti e njeri u miljetuar. Pa Antonio Belushin, pa Antonio Belushin. Po ke edhe në Evropë që më figurë. Pa atë Artur Liolinin e pa ke figurat të shkëllqyrat gjithë pa përjashtim. Si e kanë ide në ta? Po këta është shqiptarët e vërtet. Në rrasë e do shqiptarizm, duhet futesht e këta. Në rrasë e do kultur, politike, futesht e këta. A duhet lënë në dorë e një fuga në që është sekretari Ramës ke punë? Sepse unë kërë kam leduar që... E këte bërë kjo... Ftesat i këte bërë kjo Ministra e Kulturës, kjo si e ka kjo... Harito, që ka kjo... Ku e njefa e diasporën? A ka qenë një emigrante në Francë, se morë me brumë ministre. E shikon që sa pasoja vuajnë të një. Se nuk di adresat më avokat. Jam d'akord më, le ta bëj, Edi Rama, le ta bëj kush doj, le ta bëj Shqipëria. Po kur ti nuk e stend tragoti. Ishte e shpejt, si pas vlerësimi tim, ishte e shpejt, du ishberë kjo aktivitet dhe miru, besë u hoth, në më thërë, hoth një bazë, edhe pozitiviteti saj, u a thashe dhe njerë, ishte edhe doli që kishte efekte, të mëdhaj kishte efektet, por problemi është tashme, kjo duhet institucionalizohet dhe institucionalizimi saj do të bëjë që në radhë parë ta gjejmë ku e kemi diasporën, po ku kemi diasporën në radhë parë, pastaj ja emigrantët ekonomik, se nuk janë ka dallim emigracioni me diasporën. Të marrësh përfaqësuesit e shoqatës adhetare të Bukureshtit me se sishte Gjelku Maksudovic, a je ka drejtuar këtë shoqat, apo Lule Semion, sekretarja Mesa e Sejfula Parishovës, se drejton atje këtë. Po, do më thënë, këta nuk janë gjetur faktikisht, ta që janë diaspora e vërtet, ose Arvanitasit e Greqisë, nuk janë gjetur, nuk janë Arvanitasit. Apo, asim ta që të thëriste... Ida e Beqi, në tëriste, të bënde një takim për vogë. Po s'ka memorje, nuk ka memorje. Kusë është një shtetë, është një shtetë aktual pa memorje. Beqi Reta, por a i di adresa. Është një qeverisje aktuale pa memorje, absolutisht. Dhe dyta, e keqja me madhe e këti vendi, ka qenë, është, dhe me sa duket po ngellet, ajo që historia fillon, atë ditë që vi unë në qeveri, apo atë ditë që vi unë pushtet. Është e drejtë që Revelia të koregjoj atë që haroj Edi Rama që të japin dekuratat e ndëmaqit dhe nuk ishen në kërështë në diasporës, si unë djeve ti. Jo, unë nuk e di, ka patur ftesa, s'ka patur ftesa, nuk e di. Por, Adem Demaci është simbol i qendresës, simbol i luftës për bashkim kombëtar të shqiptarve,
një nga shqiptarët e mëdhenj. Si ai ai është një mandel i Shqipërisë në çdo lloj aspekti. Kush është vetësoroj? Çka sa embra gjetëm neve për 2 minuta? Jo, e qartë është, por në këtë aspekt po them, në këtë aspekt pati mangësi, mangësi serioze, mangësi organizative më shumë, ata që e bën, do thënë, ata me sa duket njifrin vetëm këtë të rinjit, do thënë këtë shtresën e re, të, këtë generatë të këtyre viteve të fundit, por ata nuk njojnë ato që janë rrenjët faktikisht të diasporës shqiptare. Dhe rrenjët e diasporës shqiptare, dikush mund të mendoj edhe ideologikisht, mund të mendoj që mund t'i kem kundur unë këta, se mund t'jen ata ekstremi djath apo e tjera. Në tjetë gabim nga më të rëndit që ta bësh dalimin e tillë në diasporë, sepse kur ne një kuvend të tillë që u bë këtu në Tiranë, ne e bëm një kuvend të tillë në Bruxelles. E bëm në vitin 1995. Por aman, erdhi diaspora e vërtet, intelektualet nga të gjitha anët dhe në krye atje me të vërtet isha unë që drejtonja. Po aman këtu në krah, unë kisha një musliu i cili ishte këshilltari i ministrit të punës dhe çështjeve sociale të Belgjikës. Po ishte i djathtë, s'kish më djathtë se ai edhe ka ikur tek te si prindrit e tij, si të arratisur, edhe konsiderosi të arratisur politik, por kjo nuk ra pengoi neve që të bësh një kuvend i shkëlqyer i diasporës me qendër në Bruxelles, me përfaqësim, domethënë, dinjitoze të tjera. Dhe sikur mua të kishin kërkuar listat, të t'ua jepja të gjithë këta emra, gjithë të personalitete që e përfaqësojnë realisht diasporën shqiptare. Mirë po, si që u thash, ata së më dërguan ftesë as mua. Dua që të ndërroj pak argument, avokat. Dua që të më thuash dy lafe. Grecia përbë veton, dhe qëllidisë përbë veton për 19 shtëpit, hapo, dje. Deputetja i tha Frankenstein, do anë duke ndje për ashtu, duke prishur shtëpit e i Mariotve, juve do anë janë që nuaranë. U bëjnë debat, a i tha që ju kini probleme dhe me Turqinë dhe me shumë gjithqinë. Gjithsesi, ajo kaloj të vetua. Është produkt i gabireve tona, kjo, apo është një pretekst grek si gjithmonë? Është një pretekst grek domasdo, i qarqeve shoviniste greke. Unë e kam parë vetë, edhe pardije isha që e pash i marën, dhe me sinceritet të them që nuk paraknaqem kollaj, por në raset do, një i marë, mbretëresh Labris, një i marë lule vilajetit, shko e shikoni tashme. Të gjitha apsira i ke publike, i ke shqiptarve, flamuri kombëtar shqiptana, gjitha cepat e saj, çka do të thotë që Shqipëria është Shqipëri. Kështu që në këtë aspekt, cili do që do të gjej, atë të kërkoj kimen në qëllë, nuk ka të drejtë. Por këto janë probleme, faktikisht që janë probleme dhe të vetë bashkimit e Europian. Në rrasë e bashkimi Europian do të ndërtoj vetën e vetë, do të konceptoj vetën e vetë, të arthmin e vetë, në edhe zavien, e se ashu, do të mbi bazën e vetove për qëndrime shoviniste, për qëndrime antidemokratike tjera, dhe do i pranoj vetot kësaj natyre, atëre bashkimi Europian është pa perspektiv, ajo që ndodhi me Anglinë, do ndodhi me vende tjera, dhe kjo perandori në thojza do të shembet shumë shpejt. E lëmë të mëbet, do në të më sarroj. Kemi një takim të vogël të komunave shqiptare të me presjeve në me këto, të Erion Velisë. E thatë në fillim ju, është gjë shumë e mirë. Dikush e anatemon, është gjë e mirë sepse të dim ku jemi. Dhe duke ditur ku jemi, ku kemi fituar në shqiptarët, ku janë pjesët e atëdheu ton, të mësohemi të komunikojmë me njëri tjetrin, sepse pasaj do të nëndodhi si që potentohet nëndodhi me Kosovën, që po krijojnë, po mundohen të krijojnë kombi kosovar. S'ka kombi kosovar, ka kombi shqiptar. Që gjithë, sa më shpesh, të mblidhemi, sa më bashkë jemi me njëri tjetrin, aq më mirë do integrojmë nesër për ta bërë bashkimin kombëtar. Jemi Aliametin, apo jemi atë partinë tjetër opozitare shqiptare në Maqedoni? Mendusaqi. Unë kam dëgjuar Mendusaqi në disa takimet elektorale. Çdo ndodh dhe me këje. Të dyja për mendimin tim, ka ardhur momenti që të dyja u ka kaluar koha, u ka kaluar vafti. Po problemi është, kanë këtë përdorë qytetë shqiptare. Të dyja janë si njëra, si tjetra, kjo njëre menduit e shpak më keqë. Por edhe Ali Ahmeti e ka të ndisi vetën afër menduit.
nëse duam zgjidhje të drejtë të çështjes shqiptare dhe nëse duam që liri dhe drejtat e shqiptarëve në Maqedoni të jenë siç ka përcaktuar marrëveshja e Ohrit, por e implementuar 100% dhe me kënd vështrim për më tej pasaj se çfarë mund të bëhet tej saj, atje të dyja këto forca duhet të dorëzoheshin vetvetiu dhe të bësh një ere dhe të gjithë shqiptarët pa përjashtim të ishin bashkë në një forcë të vetme politike dhe kështu të dilnin edhe në zgjedhjet parlamentare vetëm një forcë politike dhe aty të ishin përfaqësimi i gjithë shqiptarëve dhe jo me dy grupe parlamentare shqiptare brenda asaj Maqedonie kur ti ende nuk je nuk e ke shumicën, derisa nuk e ke shumicën, bëhe shumicë të paktën të që ke brenda vetes, të dalësh me një kandidat për president të Republikës sa e të bën zgjedhjet të gjithë pa përjashtim shqiptarët në një forcë vetme politike dhe kështu të avancojë çështja shqiptare. Iku kjo. Kemi një plan të dyshit për Tiranën, një plan rregullues. Çfarë këto plane që bën çdo këto travestitë që vjen? Po ta hapësh atë ai shumë i qartë. Ai plan i rregullues, shko shikohet tek instituti këtu ndërtimit që ata i çështë tek Vasil Çampa e shikon Tiranën që është shtrirë nga Peza deri në Dajt, nga Zalleri deri këtu. E konturuar. Përse bëjnë plan rregullues? Për Zalleve apo për afërën korrupsion? Po e keqja këtu është ajo që i tham, që gjërat nuk bëhen serioze. Edhe kemi ata, domethënë, ajo na është bërë, na është smundje ngjitse dhe na është bërë mallkim Kalaja Rozafës. Mallkim. Domethënë, prish ndrejt, prish ndrejt. Ai që vjen pas teje së zgjan do ta prishë atë që ke bërë ti, edhe po ta kesh bërë mirë ti. Kështu që në këtë aspekt ka ardhur koha që edhe këtu të përgjegjësohemi dhe të bëhemi serioz, serioz në kuptimin që nëse plani rregullues i Tiranës do bëhet sikurse po thuhet tashmë për 100 vjet, atëherë në rast se do bëhet për 100 vjet, duhet thirrur të gjitha mendjet e ndritura të këtij vendi në arkitekturë, në ndërtim, në ujësjellsa, në kanalizime, në energjetik, në të gjitha pa përjashtim, dhe të bëhet një debat i madh, në fillimisht qytetar dhe mbasi debati qytetar, pastaj profesional, po profesional deri në Akademinë e Shkencave të Republikës Shqipërisë, në institucionet përkatëse të saj dhe mbasi të mbarojë një diskutim i tillë i këtyre mendjeve të ndritura në këtë fushë, atëherë të bëhet pjesë edhe projekt i institucioneve shtetërore dhe pastaj të vej atje në Këshillin Bashkiak i cili është parlamenti i Tiranës dhe atje të përcaktohet si sistemi për sistemin zgjedhor apo sistemin e drejtësisë që për ta konsideruar, domethënë dispozit kushtetuese, duhet ta bëjmë me shumicë absolute, ta bëjmë me shumicë absolute, madje me konsensus të të gjitha palëve që kemi në Këshillin Bashkiak dhe kur atje të bëhet pastaj me konsensus e gjithë Këshillit Bashkiak të vendosin për të, atëre edhe prishja e tij ose ndërhyrja nesër mbi të kërkohet njëkohësisht thuhet që vetëm po e vendosim me konsensus 100% Këshilli Bashkiak mund ndryshohet ky. Dhe ashtu nuk do ndryshohet më dhe do kemi një plan rregullues ligj të zbatueshëm, kokfort dhe aty thënë kokën të gjithë pastaj të tjerët dhe nuk i le vend edhe shteg as korrupsionit, as hatërleqeve, as asaj që me që herë dhe unë do prisha dhe një gëbërë ti, se nuk më pëlqena dhe gëbërë ti, e të tjera më ratë. Falemderit që të kësa studio. Falemderit. Së ndërruar të diskus, në ishë studio me avokatën ndërruar i Dajt Veqi, me që në diskutove me tension, edhe me debat, edhe me kundështime, qoftë datat dhe festat historike, anën juridike tyre, qoftë kundështimet për ngjarjet e fundit që ka ndodhur në vendin tonë, qoftë sidomos për atë takimin samitin e diasporës, për të cilin them se të gjitha ata që do ta bëjnë mbas 2 vjetësh, të korrigjojnë shumë gjëra në Prishtinë. Faleminderit për momentin.